Nëse vërejmë se cili 18, 27, 36, 45, 54 dhe 63, se cili nga këto numra janë shumë fisha të numrit 9, por me shenjë negative. Le të shohim shembullin e tretë. Ky nuk ka ndonjë rregull të mbledhjes apo të heqjes duke u nisur nga kufiza e parë, për të hedhur në kufizën pasantese. Çfarë vëreni? Çfarë ju kujtojnë këto kufiza? 1, 4, 16, 36. I mbani mend numrat katror? Kemi thënë 1 në katror më jep numrin 1. 2 në katror më jep numrin 4. Numra katror janë 1-shi, 4-ra, më pas 3-shi në katror më jep numrin 9. Dhe si është për kufizimin numrit katror? 2-shi në katror kush është? Është 2 herë 2. 3-shi në katror është 3 herë 3. Po ashtu, 4-ra në katror, që është 4 herë 4, me jep 16. 5-a në katror, e barabart me 5 herë 5, me jep 25. Dhe 6-a në katror, që është 6 herë 6, me jep 36. Këtë mund të vazhdoj dhe më tej, në 7 në katror, 8 në katror, por po e lëm tek 36-a, sepse varku ndër të 36-a e kemi. Atëherë, çfarë vërejmë? Kufiza parë me qënka, numri i parë katror. Kufiza dytë me qënka, numri i dytë katror. Kufiza tretë, kush do të jetë? Numri 9. Kufiza katërt është 16. Kufiza 5 do të jetë 25. Dhe 6-a përputhet me 6-ën në katror, 36.